Sot do të flasim për buxhetin 2017, nesër në seancën parlamentare do të diskutohet në parim për të miratuar ose për të votuar, më saktë le të themi më 15 dhjetor. Do të ketë, siç kanë paralajmëruar të dyja palët, debate të ashpra. Me mua në studio është Ridvan Bodë, deputeti i Partisë Demokratike, antar i Komisionit Ekonomisë, njëkohësisht ish ministri i Financave. Mirëseerdhet në studio. Faleminderit, mirëseerdhje. Zoti Bodë, duhet ta nis me një lajm të fundit, le të themi. Kryeministri sapo njoftoi para pak minutash rritjen e pagave për të gjithë punonjësit e administratës publike, ku tha që nga marsi viti 2017 paga minimale do të jetë 37.500 lekë. Si e komentoni këtë? Kjo është diçka e programuar e parashikuar, por deri tani kryeministri ka thënë që do të kemi një rritje paga prej 10% në administratë. Në fakt, sot konfirmohet që do të jetë vetëm 7% rritje e pagave. Fondi për rreth 100 milion dollarë lënë për rritjen e pagave dhe pensioneve sigurisht që është thjesht i pamjaftueshëm për të përballuar rritjen e çmimeve që ka ndodhur në ekonomi përgjatë qeverisjes së koalicionit të madh. Pra prej 4 vitesh është bllokuar, është ngrirë rritja e pagave dhe pensioneve. Kjo ka qenë pjesë e marrëveshjes që qeveria aktuale bëri me Fondin Monetar Ndërkombëtar në këmbim të së drejtës për të marrë dhe për të përdorur, për të shpenzuar një shumë prej rreth 500 milion dollar kredit dhënë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pra, qoftë pagat, qoftë pensionet, me rritjen që bëjnë, si janë asë në kompensim të gjysmës së rritjes së çmimeve që ka ndodhur për këtë periudhë 4 vjeçare të qeverisjes së koalicionit sot në pushtet. Për pensionistët kjo do të jetë edhe më vogël. Bëhet fjalë për një rritje rreth 3% të pensioneve, ndërsa për zyrtarët, për rrogat e administratës publike dhe vetëm të administratës publike, do të ketë një rritje që do shkojë në rreth 7%, ndërkohë që inflacioni i periudhës 4 vjeçare është rreth 20-21% për mallet e shportës dhe është mbi 10%, mbi 10-12% për inflacionin mesatar. Ka do thotë që edhe me këtë rritje, qoftë punonjësit të administratës publike, qoftë pensionistët, do të kenë një fuqi blerëse shumë më të ulët nga atë që kanë pasur në momentin kur erdhën në fuqi koalicioni i Partisë Socialiste dhe Lehtësisë. Ndërkohë nesër është edhe seanca ku do të diskutohet në parim. Të paktën sot zoti Basha, kryetari i opozitës, paralajmëroi që do të ketë debate të ashpra dhe do të kundërshtohet fort ky buxhet. Ju besoj do të jeni një ndër ta, apo jo? Çfarë do të kundërshtoni nesër në seancën parlamentare? Atëre, sigurisht që ky buxheti i vitit 2017 është buxheti i katërt që miraton qeveria aktuale. Është buxheti i përmbyllës. Dhe është kohë për të bërë një bilanc të qeverisjes aktuale, qeverisjes Rama. Një bilanc i cili sigurisht e nxjerr të dështuar dhe me premtime të rrësisht paralizuara. Nëse në vitet e mëparshme ne kemi ngritur zërin dhe kemi ballafaquar premtimet elektorale, mandatin që ju dha Ramës përmes premtimeve të fryra dhe të pavërteta, ka thënë që nuk është thënë që gjithë premtimet realizojnë mandatin e parë, në vitin e parë të qeverisjes. Është viti i katërt dhe ballafaqimi i parë që është e domosdoshme dhe duhet të bërë dhe do të bëhet pavarësisht retorikës së Ramës për të shpërtuar llogaridhënies publike dhe përgjegjësisë së tij, qeverisjes së tij në raport me atë të cilën ai u premtoi shqiptarëve në momentin kur erdhi në pushtet. Ky bilanc do të jetë pika e parë që do të bëhet nesër dhe ky bilanc sigurisht nxjerr Ramën tërësisht me premtimet e paralizuara dhe që përmbledh jo vetëm premtimet për vendet e punës, të cilat janë në të kundërtën asaj që i premtoi ai. Sot niveli i papunësisë është niveli edhe më i lartë nga sa nga momenti kur ai erdhi në pushtet dhe është një ecje mbrapa dhe është ndodhur vetëm në Shqipëri, në krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Pavarësisht se Rama e ka bërë statistikat si dhëmtë sharrës një vit bie në fund dhe pasaj krahasohet me veten e tij, thotë që ja kanë bërë progres, Shqipëria po bën progres duke u krahasuar vetëm me veten e tij. Janë çështja e dytë ka të bëjë me nivelin e mirëqenies së përgjithshme shoqërore që sjellin qeverisjen dhe që pretendon që ka rikuperuar në rritjen ekonomike të vendit rreth gjysmën e asaj që ka pasur historikisht si ritëm natyral ekonomia shqiptare, por shifrat e mirëqenies flasin për të kundërtën, rreth gjysma e asaj që është rritur nga çmimet kompensohet tashmë nga Rama me rritje pagash, ndërkohë që sektori privat nuk bën asnjë kompensim për shkak se ushtrihet pa punëve ose sa vjen dhe zgjerohet, dhe kroi punës së gjithnjë edhe me lirë në tregun e punës. Por të folur pastaj për shëndetësinë falas, e cila nga shëndetësi falas u konvertua në një shëndetësi e financuar tërësisht nga qytetarët, të cilët në harkun e 4 viteve kanë paguar rreth 1 miliard 980 milion dollar, themi eksakt, më shumë
kanë financuar, por të marrë një shëndetësi të përmirësuar, në fakt po merrë një shëndetësi edhe më të përkeqësuar. Buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë në vend të rritjes pretenduar nga Anë Ramës dhe të financuar nga themi niveli qendror i taksave, ka ardhur në rënje, pasi pjesën dërmuese të buxhetit e marrin e përfitojnë të ashtu quajturat koncesione apo partneritet publik-privat për njësa shërbimesh, të cilat nuk kanë qenë mbuluar, por tashmë rezultojnë që të jenë shërbime të rësisht të ndërtuar mbi bazë korruptive dhe nga cilat nuk përfitojnë realisht qytetarët, dhe duke paksuar nivelin e ilaçeve dhe shërbimeve në spitalet aktuale qendrore të shtetit, duke kaluar pra pjesë të mira të buxhetit në adresë të këtyre koncesioneve. Po kështu kemi një sektor në arsimit të cilën e deklaruan si prioritet. Është në nivelin më të fullët historik që ka pasur ndonjëherë financimi i arsimit në buxhetet shqiptare, me rreth 2.3% në kohë që ka pasur buxhete që ka shkuar dhe 3.9% e prodhimit të brendshëm bruto. Dhe duke lënë arsimin në nivelet më të mirëshme dhe duke ftuar qytetarët apo studentët që të paguajnë të jenë kontributorët kryesorë dhe të atij niveli financimi që ekziston aktualisht, pra tërësisht sektori i arsimit mbetet i abandonuar dhe i braktisur nga qeveri. Për të vazhduar mandej me sektorin e bujqësisë, që po ashtu ishte deklaruar një prioritet nga ne qeverisë, por që në vërtetë rezultoi një dështim total, pasi jo vetëm që nuk u dha nafta falas apo pa aksizë, por ju rrit aksiza e naftës edhe me 24 lek, si rezultati i shtesave, dy shtesave të një pasqenshme që bën dy vitet e para të qeverisjes, dhe duke detyruar fermerët shqiptarë që të punojnë apo të operojnë në ekonomitë e tyre familjare me një çmim nafte që është më i lartë në të gjithë rajonin, mbase më i lartë në të gjithë Evropën, dhe kjo kryesisht për shkak të politikës së taksave, duke abandonuar tërësisht politikat e mbështetjeve të buxheteve familjare përmes programeve të zhvillimit të bujqësisë etj. Pra në tërësinë e tyre, asnjë nga programet dhe premtimet e deklaruara nuk vërtetohet apo nuk ka asgjë evidente të marrë përsipër nga qeveria sipas shifrave të deklaruara. Ndërkohë që qeveria e deklaruar publikisht si një koalicion i majt, i bazuar në teori dhe në koncepte të majta të barazisë apo të themi të vëmendjes ndaj anës ndaj stresa më të ekspozuara të shoqërisë përballë reformave dhe zhvillimeve ekonomike, vërtetohet që ka ndodhur e kundërta, sepse veç pensioneve që konsiderohet një stres tërësisht e ekspozuar nga reformat dhe nga zhvillimet e ekonomisë, janë të gjitha shtresat e tjera sociale janë abandonuar, pasi buxheti social ka njohur nivelin më të ulët 25 vjet i financuar nga ana e qeverisë. Rreth 1% e prodhimit, 1 deri 1.2% e prodhimit të brendshëm bruto është gjithë fatura sociale e buxheteve të qeverisjes aktuale, duke paksuar në mënyrë të ndjeshme numrin e përfituesve nga skemat sociale, qoftë të pafësisë për kohë, pafësisë për punë, qoftë të ndihmës ekonomike për familjet në nevojë ekstreme, qoftë dhe të atyre që jepet programeve që jepen për të mbështetur papunësinë, pra të papunën, pagesa për të papunën. Dhe të gjitha këto elementë pra janë në nivelet minimale historike dhe nuk është bërë asgjë nga ato që u premtua. Pra janë një sër çështjesh që duhet të ballafaqohen me qeverisjen aktuale, por të mos vazhduar mandej me atë që premtoi që rreth 95% e shqiptarëve do paguajnë më pak taksa, tha kryeministri. Në të vërtetë, ajo që certifikohet tashmë sipas buxheteve të raportuara nga vetë qeveria, shqiptarët paguan në arkun e 4 viteve rreth 1.5 miliard taksa më shumë vetëm nga rritja e taksave, uftuan për të paguar. Në fakt qeveria mblodhi më pak se sa vendosi taksa për shkak të thellimit të evazionit dhe të vjedhjeve në sistemin e mbledhjes së taksave, rreth 1.3 miliard dollar taksa shtesë që erdhën nga taksat e reja të vendosura, 90% o 89% të cilave janë paguar nga qytetarë dhe vetëm rreth 11% janë paguar nga biznesi. Pra, bara e taksave në vend që të ulej, erdhi duke u thelluar akoma më shumë në dëm në kurisë të qytetarëve, në kurisë të atyre që janë pa punë, pa shpresë dhe që kanë marrë rrugë të Europës. Krahasuar me këtë vit, buxheti parashikon një rritje të ardhurave nga tatimet dhe doganat paktën me 21 miliard lek dhe sipas këtij parashikimi, a mendoni se është i realizueshëm për shkak se jemi edhe në një vit elektoral? Mos harojmë që 2017 do të fillojë më njëherë që nga fillimi me impenjime elektorale.
Ajo që është evidente, mendoj, veç ashtë apo nuk është realist, është fakti që buxhetit ndërkohë i mungojnë taksat e shtuara nga qeveria në tre vitet e mbarshme dhe vendosin taksat e reja. Shuma prej 21% që shkon diku te 6-7% dhe që duke marrë në konsideratë faktin që prap viti 2016 do të lejë paralizuar edhe 100 milion dollar tjera, do të thotë që shuma është shumë më tepër sa që 21 miliard, por do të jetë rreth 30 miliard. Mendoj që është pak e fryrë, por rreziku i këtij buxheti apo të themi pasiguria e këtij buxheti nuk vjen vetëm nga ky programim që nuk është tepër realist, por edhe nga mungesa e kontingjencave apo rezervave që do të ketë buxheti, por të papriturat e mundshme që mund të ndodhin gjatë vitit. Zoti na ndihmoj që mos kemi fatkeqësi natyrore dhe ngjarje të tilla, të cilat janë të kushtueshme, pasi buxheti nuk ka kontingjenca të tilla që të përballojë ngjarje apo të përballojë qoftë edhe një goditje nga mosrealizimi i ardhur. Por qeveria është mësuar që në muajin korrik me akte normative e ul ndryshon buxhetin dhe bën kufizim me shpenzimeve, dhe ato shpenzime që kufizojnë sigurisht janë shpenzime sociale, ato që përmenda që janë në minimum historik, dhe investimet publike që po ashtu janë në minimumin historik që ka pasur Shqipëria për 25 vite tranzicion. Ndërkohë ju keni akuzuar qeverinë se ka rritur borxhin në 7%, ndërkohë që ju keni akuzuar se nuk ka realizuar investime të reja. Ndërkohë sa është borxhi real, pasi kjo qeveri të paktën ministri Ametaj thotë që ky buxhet të paktën do ta ul borxhin në për herë të parë që nga viti 2010. Këto janë premtime për ulje borxhi. Në të vërtetë ka në 3 vitet një pasnjëshme ne kemi parë vetëm rritje të borxhit publik nga ana e kësaj qeverie, rritje të deficitit vit pas viti. Sigurisht që premtimi për vitin 2017 për herë të parë, që nuk është vit që do të ushtrohet nga kjo qeveri, mandati i saj do të jetë deri 6 muajt e parë, është ka programuar një ulje të deficitit dhe të borxhit. A është realist një ulje të tillë? Kjo është mbetet për të verifikuar dhe që lidhet me ato rrisje që u përmend pak më parë, si nga niveli i lartë i të ardhurave deklaruar të programuara, ashtu edhe nga mos lënia e një sasi e fondesh në kontingjenca për efekt të shpenzimeve të tjera. Asgjë nuk mund të thuhet në këtë moment se do ndodhi deri në fund vitit 2017, por ajo që ka ndodhur në 3 vitet e para është që deficiti buxhetor ka ardhur në rritje dhe borxhi publik ka kaluar në nivelet rreth 73% sipas konfirmimeve që vetë qeveria. Ndërkohë për investimet publike janë parashikuar 4.8%. Investimet publike janë 4.8 duke përfshirë dhe investimet që bëjnë komunat me fondet e tyre apo bashkitë me fondet e tyre. Në të vërtetë investimet qendrore ato që raportohen dhe që mban përgjegjësi qeveria qendrore janë vetëm 4.3%. Dhe një nivel i tillë i investimeve publike është më ulti historik që ka ndodhur në 25 viteve. Dhe kjo që konstatohet shumë lehtë nga çdo qytetar, as rrugë, as investime në rrugë, në infrastrukturë rrugore, as ndërsjellsa, as në kanalizime, as në shkollë. Do të përfundojnë të gjitha projektet e nisura, ka thënë. Janë ka 3 vite që ka deklaruar që do të përfundojnë projektet e nisura, por ende nuk kanë përfunduar projektet e nisura në qeverisjen e mbarshme. Bëhet fjala për rrugën Tirana-Elbasan, që ka mbetur në atë nivel stat punimesh që ishte në ditën e zgjedhjeve, apo në rrugët e tjera, rrugët e tjera që lëna përgjysmë që nuk po i përmend në listë sepse është një listë e gjerë. Pasi qeveria preferoi të zhvendosi strategjinë e investimeve në infrastrukturë, projektesa për shkolla, për shëndetësi, në investime për qendrat e qyteteve me ata shtuqëtuar në rri lindje urbane që konsistojnë në fund konsistojnë në disa shatrëvane, disa pallate të lëra në qendrat e qyteteve dhe disa kaldrëme të shtruara në për të hedhur hi syve të publikut që po bëjmë edhe investime publike duke lyer vetëm qendrat e qyteteve. Paketa fiskale që shoqëron në buxhetin e vitit të ardhshëm parashikon dhe një rritje ose aplikimin e aksizës me 13 lekë për litër për gazin e lëngshëm. Kto janë veprimet çoroditura që në të vërtetë nuk prodhojnë. Unë mendoj që nuk do ketë asnjë lloj ndikimi në çmimin. Sigurisht do të jetë një pretekst për të rritur çmimin e gazit, por që në fund nuk ka për të rezultuar asgjë në arkën e shtetit, në arkën e qeverisë. Pra arsye sepse do të kemi gaz me aksizë dhe gaz pa aksizë në të njëjtën ditë, në të njëjtën pikë që shiten. Dhe se si mund të dallohet ai me aksizë nga ai pa aksizë, këtë e di vetëm qeveria. Këto janë lëvizje të çoroditura që i bën qeveria thjesht për të bindur fondin monetar që ne jemi duke marrë dhe masa shtesë në rritjen e taksave. Megjithatë, thelbi i asaj që do ndodhi edhe që po ndodh me paketën fiskale nuk ka të bëjë me faktin që paketa e re fiskale vendos taksa shumë të larta. Jo. 10 milion dollarësh e gjitha që vendoset. E vërteta është tjetra.
dhe që nuk po ndihet qeveria dhe që do t'i japë llogari, dhe do t'i japë llogari, dhe është momenti i llogarizonis për para publikut. Ka vendosur në arkun e 4 viteve 440 milion dollar mesatarisht në vit taksa të reja. Sipas momenteve që janë vendosur këto taksa, siç thash, janë 1.5 miliard dollar taksa të reja që ka vendosur kjo qeveri. Në të vërtetë në buxhet verifikojnë vetëm 1.3 miliard. Ku është diferenca tjetër? Po në qofë se pretendojnë dhe siç pretendon qeveria dhe është e vërtetë që ka pasur dhe rritje ekonomike në këtë periudhë. Atëherë ku ka shkuar? Ka shkuar të ardhur nga rritja ekonomike, sepse nuk rezulton që të kemi asnjë santim në buxhetin e shtetit. Nuk bëhet fjalë për përmirësim administrimi. Kemi përkeqësim administrimi. Nëse do të kishim dhe përmirësim administrimi, atëherë do të kishim një tjetër pamje të buxhetit të shtetit. Dhe vetëm me dy shifra për të certifikuar, për të vetuar këtë. Ka rritur aksizat në disa produkte. Dhe niveli i aksizave sot është më i ulët në 10 vitet e fundit. Pra në buxhet figurojnë të ardhurat nga cigaret, nga karburantet, nga gjithë madhat e aksizës, nga kafeja e tjerë, në nivelin minimal historik që ka pasur ndonjëherë në 10 vitet e fundit që ka pasur buxheti i shtetit. Po kështu dhe tatimi vlerësuar me që thonë që po administrojmë më mirë, pra qarkullimi i mallrave. TVSH-ja është mbi qarkullimin e mallrave. Është në nivelin më të ulët të 10 viteve të fundit. 8.8%, 8.7%, ndërkohë që ka qenë edhe 9.9% administrimi i TVSH-s. Pra, bëhet fjalë për pjesë tëra të ekonomisë që nuk i nështrojnë rregullave, që nuk i nështrojnë detaksimit sipas të njëjtave rregulla, bëhet fjalë për pjesë segmente të bizneseve që të cilat nuk paguajnë, sikurse bëhet fjalë pasaj për pjesë tjera të popullsisë apo të bizneseve që i nështrojnë represionit policor dhe të dhunës tjetër verbale apo fizike që ne kemi parë shpesh. Sa fokusi është dhënë në klimës së biznesit? Kjo pas një klime jo shumë të mirë, le të themi pas aksionit antiinformalitet që tensionoi para shumë. Klima e biznesit është ajo që kjo qeveri duhet ballafaqohet dhe progresi i saj në raport me vendet e tjera të rajonit. Çfarë ka ndodhur në 4 vitet e qeverisë së tyre? Ka pasur reforma reale në fushën e ekonomisë për të përmirësuar pozicionimin tonë në raport me konkurrencën që kemi në nivel rajonal? Nuk vërtetohen tilla gjëra. Ç'ndodh? Vitin e kaluar qeveria u zhyt me 43 shkallë rranë hierarkinë të bërit biznes, pra u përkeqësua niveli. Si vjet u rivendos në nivelin që ishte para me 2-3 shkallë më pak me atë që ishte para 2 vitesh. Dhe qeveria në vend që të mendojë dhe të japë llogari pse nuk ka bërë progres, ajo krahasohet me veten e saj. Me një vit më parë thotë kemi përmirësuar në krahasim me vitin e kaluar me 42 shkallë apo 41 shkallë hierarkin, klasifikimin e të bërit biznesi pas Bankës Botërore. Pra, qeveria thash, statistikat e qeverisë janë si dhëmbët e sharrës që të mund të flasim dhe të mund të shprehet publikisht për të bërë demagoginë e saj. Një vit i përkeqëson statistikat, një vit i përmirëson dhe krahasohet vetëm me veten e vet dhe nuk ka asnjë standard krahasimi as me rajonin dhe as me kohën e shkuar. Sigurisht që ekonomia e vendit duhet shohë drejt së ardhmes. Shqipëria duhet shkojë drejt së ardhmes, duhet jetë në garë me vendet e tjera për të përfituar nga koha dhe nga mundësitë që ofron kapitali europian dhe kapitali botëror. Ne jemi duke humbur të gjitha avantazhet dhe të gjitha mundësitë për të ecur me ritmin të paktën e vendeve të tjera, por le për të ecur më shpejt se ta, atë që duhet ta ndabalim. Një pyetje shumë shkurtimisht sepse ne ka përfunduar koha, por të parë është llogaritur minimumi etik nga avokati i popullit, në opinionin tuaj duhet të njihet nga qeveria dhe pse nuk është llogaritur asnjëherë, nuk është njohur asnjëherë nga të gjitha qeveritë, përfshirë edhe kur ishit juve në pushtet. Tani çështja e minimumit etik është një çështje që më shumë është debati sindikatave. Ka një marrëveshje të arritur mes qeverisë, qeverive në Shqipëri, një pakti sindikal dhe sindikatave, i cili nga kjo qeveri nuk respektua. Dhe që ishte pikrisht rritja e pagave dhe pensioneve në nivelin e inflacionit plus dhe rritjen e ekonomisë sipas viteve duke përfshirë rritjen e ekonomisë. Kjo qeveri nuk bëri askaq, nuk pranoi që të konvertoi paga, nivelin e pagave dhe pensioneve as me rritjen e çmimeve, që të paktën mos kemi rënje absolute të nivelit të jetesës qytetare. Ju do ta bëni këtë nëse vini në pushtet? Ne kemi pas bërë dhe do ta bëjnë më mirë se ç'është bërë më parë. Jam i bindur për këtë punë dhe në programin që ka Partia Demokratike tashmë, programohet që targetohen shtresat ne jemi parti e qendrës djath. Megjithatë, themi drejtsinë sociale, nevojën për një qeverisje të dhëmshur në raport me hallet e qytetarëve, me qeverisje që ndan për qytetarët. E kemi pasur dhe është dhe pjesë e programit se çdo të bëhet me programin tonë social për të kaluar këtë thellim të varfërisë dhe të mirimit që ndodhur në këtë periudhë në fazë.
Zoti Bodo, unë falenderoj që ishit në studio.